Ishte me si dimrit, bante shumë ftoht. Bora binte pa pushim, era frynte si e tërbuar. Të gjithë kafshët e pyllit ishin strehuar në shtëpitë e tyre, përveç lepurit. I gjori kishte hall të madh. Shtëpia kishte shumë të vjetër, dhe nga frika se mos i shembi, kishte dalur jashtë për ta pastruar borën nga qetia. Po mundohi shumë i gjori, edhe era nuk e linte të qetë, e tunte sa andi, sa këndi. Dhe ashtu duke u lëkundur, në një moment u rëzua. Pas ti edhe shtëpia u shenjë. Unë i mjeri, qëfa të bëj tani, ku të shkoj? Ju kujtua Ketri që e kishte shtëpinë për balë ti. Ketër, a ka mundësi të vite ti, se shtëpia ime u shem të bora? Iii, shiko sa pis që je bërë, po dhe qfar e reke që të bje. Jo, lepur, asë si, ti e din sa i pasër jam unë, si të të pranoj brenda. Po shiko, pas shtëpis kam një pasërë, a ti mu të qëndosh sa të duash. Lepuri nuk kishte zgjidhje tjetër. U strehua në kasollë. Kasolla nuk kishte as dere, as dritare. Frynte erën nga të gjitha anët, ishte pothuajse sikur të qëndroje jashtë. Më në fund erdhi pranvera. Lepuri nuk priti as një, as dy, me një herë filloi me punë për të ndërtuar shtëpinë e ti. E Ketri argëtohej duke luajtur me topë. Lepur, a do vishte luajmë bashk? Jo, se duke të ndërtoj shtëpin, pa e mbaruar, nuk shkoj askun. Si të duash? Shiko, po më edhi topi për sëri, do të bëj cop-cop. Mirë, mirë, ja, do largohem. Dhe ashtu lepuri vazhdoj të punoj deri sa ndërtoj një shtëpi shumë të bukur. Edhe Ketri pas loje punonte në shtëpi, pastronte dhomën, hekuroste perdet. Qënë ka kaproli? Ike dhe ti tani se jam i zënë. Shfar dreshin donë kry tani? Ho kaprol, shfar do? Jam duke punuar! Më prit se erdha me njëherë. Ketri i kume vrap për të arritur në ditëlindjen e dhelprës, por e harroi hekurin të ndezur mbi perde, e cila pas pak qastesh mori flakë, dhe pastaj edhe krejt shtëpia. Ketri po zbavite në ditëlindje, pa e ditur se çfarë po i ndodh në shtëpinë e tij. Si festa mbaroi, u niskë në shtëpi. Kur arriti që të shohë, shtëpia ishte e djegur e tëra. O, bobo, shtëpia ime, çfarë të bëj unë tani, ku të shkoj? Ju kujtua lepuri. He, Ketër, çfarë do? Lipur, shtëpia ime u do gjëtëra, a ka mundësi të qëndroj të këti? Vërtet, po si të hyqë brenda,
A nuk më ke thënë ti se je shumë i pastër, e unë jam pis, e më vjen erë e keqe? E pra, shko tani, e gjen një shtëpi tjetër të pastër. O, që më gjeti? Qëfar të bëj unë tani? Lepuri e shikonte nga dritarja, i erdhi keq dhe vendosi ta therras brenda. Hej, tjetër, eja brenda, po shiko, gabimin që e bëri me mua, mos e përsërit më. Asnjëherë mos i ofendo të tjerët. Jo, nuk do të ndodhë më asnjëherë, faleminderit shumë.